Për mua komedia, si gjitha komeditë dhe si gjithë veprat artistike të kësaj periudhe, është vepër propagandistike. Të nuk mund mos e themi dhe nuk mund ta shpërfillim si fakt. Si vepër propagandistike, bar të gjithë elementët e një vepre socialiste, e cila ka qëllim të shërbejë pushtetit asaj kohe. Brenda është lufta e klasave, është idealizimi i luftës nacionale qëlimtare, i komunizmit, i shtresave të varfra përballë shtresave të pasura, stereotipizimi deri tek Opinja stereotipizimi përballë krahinor, pra ka Kosovës. një lloj stereotipizimi ndaj Shqipërisë mesme, ndaj Tiranasve, ka pasaj karikaturim të personazhit në fjalë, e cila për mua është kriminale dhe nuk gjej fare krahasim me kritikat që i bëjmë politikanëve, ose me veprat cilat satirizojnë politikanët në pushtet, për shkak se të Pa ka një satirizosh vendim. politikanin, këtë e bën për shkak të themi pushtetit që i ka dhe përgjegjësisë publike që i bart. Por të marrësh një personazh historik dhe ta karikaturosh në mënyrë dehumanizuese, se ti nuk po, pra aty në vepër nuk flitet për gabimet që ka Dehumanizimi. bërë, ku diun të Ngeci Ngeci. mërtiri. Ngeci. Historinë e bën Është fitimtari. në administratë. Se nuk dëgjoj, më fal. Po, jo, ngjecë një moment, Ergys. Pra, do më thonë, është tjetër gjë kur ne satirizojmë kryeministin apo presidentin apo ku diun kryetarin një partie për shkak të përgjegjësive politike publike që ai ka, dhe tjetër gjë të karikaturosh në mënyrë dehumanizuese një person. Pra ai karikaturohet në Po vepër si një pse qenie e cila nuk dehumanizuese? meriton të jetojë, pra një qenie që i Dehumanizuese, vijë gjakut denigruese popullit është komplet. që Denigruese është tjetër meriton gjë nga krushtet dehumanizuese. Denigruese popullit është tjetër. të Është denigruese. Dëgjoj. Denigruese po. Se po falë, nuk shiko, e dëgjoj edhe Ergys, nuk jo, po. po bëj një ndryrje të vogël tek kjo pikë, duke lidhur me atë që tha dhe Meçja pak më parë. Do në sot e kësaj dite ne kemi 4 programe satirike në Shqipëri, të cilat merren me në për televizionet tona kombëtare, të cilat merren me politikanët tanë gjithë ditën e gjithë natën. Po pra po, këtë po Më thoja. Fal, më dëgjoj deri në fund. E heqim për një moment sensibilitetin e familjarëve, të cilët ndryshe nga familjarët e këtyre politikanëve sot, në fakt kanë pësuar tragjedi të jashtëzakonshme në periudhën e komunizmit. Por, do më lejoj Newtoni ta heq për një moment sensibilitetin e Newtonit më jashtë. Po eliminojmë këtë. Dhe duhet kuptojmë që kjo vepër është shkruar në një kohë që është shumë afër me atë kur Qazim Mulleti ka qenë prefekt i Tiranës. Pra, është një vepër ti merr në kontekstin e asaj periudhe. Është karikatur, domethënë është bërë karikatura e një personazhi që në atë kohë ishte mjaft i njohur në Shqipëri. Si, domethënë, nëse ne sot e perceptojmë Qazim Mulleti nëpërmjet veprës, njerëzit në atë kohë e njihnin realisht kush ishte Qazim Mulleti. Dhe vepra kjo vepër është bërë flak për flak në një lloj kuptimi. Dhe ka të njëjtën vlerë siç është flak për flak çdo vepër satirike që bëhet sot. Pse nuk e shikojmë jo, dhe kështu? Nuk ka të njëjtën vepër, nuk të njëjtën vlerë, sepse vepra nuk e shpotit Qazim Mulletin për probleme që ai kishte në mënyrën se si ka menaxhuar Bashkinë e Tiranës apo kur ka qenë prefekt. Po, shiko, problemet cilat ishin, që ai ka bashkëpunuar me italianët. Këto janë që dalin vepër. Jakomoni përmendet gjithkohës që duhet marrë telefon, duhet pyet, duhet i çohet kjo, duhet i çohet ajo. Përmendet korrupsioni dhe është Moni i cili merr paret se ka i tuf kalamojsh. Domethënë këto janë po themi ato çfarë ka vepra. Dhe natyrisht edhe vaniteti që është nëpërmjet ajries gruas së Qazimit. Këto janë tre, le të themi tre gjërat që ka aty brenda. Për kontekstin e kohës, kjo është, le të themi, satirizimi i këtyre tre elementëve që goditeshin në atë periudhë, që ishin në atë kontekst. Dhe antikomunistë. Ajo që po themun është kjo. E para njërë, korupcioni dhe elementet tjera duhet në provuar. Ata nuk e si i provoni këto, po ata bënin ad hominem, sepse ti armik dhe duhet i kesh gjithat këshia. Një kjo. E po. Dyta, vepra e dënon, e godet Qazim Mulletin jo për shkak të detyrës ti, po e godet në personin e tij. Dhe është pra vepra përpiqet të dehumanizoj, nuk e di a e kuptoni termin, pra ta nxjerr Qazim Mulletin si një qenie jo humane, si një qenie që nuk meriton jetën, shumë që nuk meriton të mbrohet, që meriton mbrojtjen e popullit. Është, më fal, lutem mos më ndërhyni se më jo, po thon vetëm që më shumë se sa e dehumanizon e denigron si figurë. Jo, dehumanizim, pra domethën kur ti objektin e çvesh
nga qenia humane, pra ja mohon ati humanitetin. Kjo, këtë bën vepra, vepra e shpërfytyron qenien. Është tjetër gjë kur ne tallemi me politikan për shkak se ne vuajm pasojat e tyre etj. Pra ne tallemi me ta për shkak të detyrës, jo për qenien e tyre. Ne nuk merrem me gjërat, ku diun, thellësisht personale që s'kan të bëjnë me detyrën. Pra nuk themi që për shembull, ku diun, kryeministri shqiptar nuk meriton jetën, nuk meriton të jetë pjesë e këtij vendi, nuk flasim me këtë gjuhë. Kjo lloj vepre është gjuhë që bart dhe provon urrëtie, urrëtie për një njerëz që në fund fare të mirë apo të këqija nuk meriton të urrehet. Dhe një vepër që mbjell urrëtie në gjykimin tim është vepër kriminale. Tani, përveç kësaj, vepra nga aspekti artistik, për mua është shumë e dobët, si 90% apo shumica dërmuese veprave të realizmit socialist. Bart luft klasash, estetikisht ka heroin pozitiv që ngjan si idiot, e tha dhe nuk e dim, duket Iliri e tha, domethënë që ne janë atko qeshnim, sepse në fakt komunizmi aty dilishin si budallën, sepse vetë komunizmi është budallëk në vetvete.